Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, do të jetë dita juaj me fat sa i takon karrierës. Ekziston mundësia të rritjeni në detyrë. Nëse keni patur gjithnjë një ëndër, shanset për ta realizuar atë janë shumë të mëdha. Gjithashtu parashikohet edhe rritje e të ardhurave. Demi, nuk përjashtohet mundësia t'ju ofrohet një mundësi biznesi. Do t'ju duhet shumë punë për të bërë progres, por në fund do të merrni atë që meritoni. Sa i përket anës personale, nuk parashikohen ndryshime. Binjakët, mund të keni shanse të rritni të ardhurat tuaja, por kjo do të varet nga angazhimi dhe përkushtimi juaj. Mund të realizoni një kontratë mjaft të rëndësishme. Beqaret e kësaj shenje mund të kalojnë një mbrëmje mjaft të këndshme me personin që preferojnë të kenë pranë. Gaforja. Nuk është dita e duhur për të zhvilluar biseda teje të rëndësishme me partnerin tuaj, pasi ka gjasa që mos t'ju mirëkuptoj. Mund të përballeni me kokfortësi çfarë mund të sjellë konflikt mes jush. Bëri durim dhe lëri gjërat të rrjedhin vet. Luani. Do të ndiheni mjaft mirë nga ana shëndetësore. Do të ndiheni të fortë fizikisht dhe do të jeni të përmbushur plot me energji. Përfshihuni në aktivitetet që dëshironi më shumë dhe gjithashtu kushtojeni vëmendje maksimale familjes suaj, pasi mund të merrni kritika. Virgjëresha. Gjithçka që keni bërë për të ndihmuar të tjerët do t'ju shëndrohet në mirënjohje. Do të surprizoheni pafund. Do të ndiheni të kënaqur nga reagimi i të afërmve tuaj. Sa i përket partnerit tuaj, do të kaloni momente të ngrohta mes jush. Peshorja. Ekziston mundësia t'ju japin përgjegjësi drejtuese apo ka gjasa ta refuzoni atë. Mos u pendoni për vendimin tuaj dhe veproni brenda kufive tuaj. Do të mendoni vazhdimisht për të ardhmen, por bëhuni optimist, pasi vetëm kështu mund të ecni përpara. Akrepi. Një prej miqve apo kolegëve tuaj mund të jetë duke kaluar një periudhë të vështirë dhe ka shumë nevojë për mbështetje. Bëni gjithçka mundeni për ta ndihmuar atë, pasi kjo do t'ju bëjë të ndiheni mirë edhe vetë ju. Mos u çuditni nëse sot ju duhet të kryeni edhe disa detyra pa ndonjë rëndësi të veçantë. Shigjetari. Teksa do të shënoni progres në aspektin profesional, më shumë ide do t'ju vinë për të zgjeruar horizontin. Megjithatë, do ta keni të vështirë të zgjidhni se cilat janë më praktike për ju. Mund të keni ndryshime në aspektin personal. Britjapi. Do të jeni mjaft entuziast gjatë ditës së sotme. Jeta, biznesi dhe çështjet financiare do ju shkojnë mirë dhe nuk ka shenja që kjo të ndryshojë së shpejti. Çfarëdo që të jeni duke bërë, jepni maksimumin tuaj, pasi kjo do të sjellë vetëm përfitime. Ujori. Ekziston mundësia e një konflikti me një nga kolegët tuaj. Përpiquni të mbani veten nën kontroll, pasi çdo fjalë e tepërt mund të ndikojë negativisht tek ju. Sa i përket lidhjes tuaj romantike, nuk përjashtohet mundësia e një surprize. Peshqit. Do të jetë një ditë e zakonshme sa e përket aspektit profesional. Nuk parashikohen zhvillime të veçanta. Ka gjasa që pjesën tjetër të ditës ta kaloni mes miq dhe do të keni arsye për të festuar për një prej mikeve tuaja më të mira.